Mirë dita nxënës. Sot kemi edukim për shoqërinë dhe do të marrim temën rreziqet në shtëpi. Do të punojmë faqen 62-63 të librit. Në këtë temë, ju do të kujtoni njohuritë e marra më përpara, si dhe do të njihni më shumë situata të reja të tjera të rrezikut në shtëpi. Ju do të dini të tregoni kujdes ndaj tyre që të shmangeni. Do të mësoni se ku duhet të kërkoni ndihmë. Vëreni me kujdes figurën. Ju kujton gjë? Kjo figurë është një pamje e librit të cilën e kemi lexuar në orarin e leximit në shkollë. Kujtoni njohuritë e marra dhe çfarë kemi lexuar rreth këtij libri. Vështroni figurat me kujdes. Unë nuk jam i kujdesshëm, unë nuk jam i sigurt. Ç'po bëjnë fëmijët? Ç'po bëjnë Ani dhe Ola? Ani po luajnë me shkrepse pranë zjarrit, Ola po lexon. Figura tjetër, vëllai po bën dush, ndërsa motra rrëmon në raftin e kutisën ime së shpejt. Po dy vëllezër në dhomën e gjumit? Po vëllai tjetër në raftin e kuzhinës? Çfarë po bëjnë ato? Këto të gjitha janë situata të rrezikshme. Ndërsa, ne në fund të mësimit arrim në konkluzionin që kush një rreziqet e shtëpisë jeton i sigurt. Në rast rreziku, ju duhet të ruani qetësinë dhe kërkoni ndihmë tek këto numra 119, 128, 127. Ndërsa detyrë shtëpie do të keni të qarkoni fëmijët që nuk janë të sigurt në shtëpi, në faqen 62-63 të librit. Si dhe të rilexoni librin si edhe të rrezikshme botimet Zambak.